Kandidati e kryes për kryetar të Prishtinës, Selim Pacolli, ka deklaruar se gjatë mandatit të tij, Pallatin e Rinisë dhe Pallatin e Ishtypit do ta kthejë në shërbim të tërinjve të kryeqytetit. Pacolli pretendon që t'i vendosë tërinjtë e kryeqytetit në objektin e Pallatit të Rinisë dhe të Shtypit, duke i ofruar atyre mundësi për zhvillimin e tyre në fushën e teknologjisë informative. Ai po ashtu tha se tërinjve duhet t'u ofrohet një adresë hapësire dur për të zhvilluar këtë dije. Tani referohen Pallatit të Rinisë, i cili sot menaxhohet prej një institucioni i cili përkundër që mbledh taksat nga qytetarët dhe nga tiranë dhe nga sportistët e Kosovës, asnjë cent investimi nuk bëhet në këtë objekt. Dhe ky mbrapa meje që është pallati, është pallati i Shtypit, i cili sipas parashikimeve time të mia do të jetë ekskluzivisht në shërbim të trive të shtetit tonë të Kosovës. A i theksoj se të rinjtë e Kosovës duhet të shien si alternativ nga Evropa dhe ju ata të shohin Evropën si alternativ. Kam thënë që të rinjtë nuk ka nevoj nese të shohin Evropën si alternativ, po Evropa do të shes si alternativ të rinjtë e Prishtinës. Dhe unë do të bëj këtë, e kam premtu dhe sigurisht do të qëndrojnë Evropa kësaj dhe do të ofroj të gjitha mundësit dhe do të shfrytëzoj të gjitha kontaktet e tona të cilat i kemi në përbot që të ofrojmë qasje të rive tanë. Kjo do të ishte mënyra më e mirë që unë këta të ri të largoj prej kafeterive, të largoj prej pamundësive për punësim dhe të ofrohet zgjidhja më e mirë e mundshme për ta. Ai tha se për të rinjtë e Prishtinës do të kujdeset të krijoj vende të reja të punës, duke larguar ata nga kafenet dhe nga pamundësit për punësim.